Mund konfirmoj që sot rreth orës 11:30 në sitet policore kanë hasë në trupin e pajet të viktimës, vdekjen e së cilit e ka konstatuar mjeku në vendin e ngjarjes, ndërsa nga rrethana tjera bëhet e ditur se trupi i pajet i viktimës është personi për cilin një ditë më parë është raportuar nga antarët e familjes së tij si person i zhdukur.